Pas doreqjes të deputetit Alimi, i cili kryesonte listën e Partisë Demokratike në Berat, nga lista shumëemërore është hapur rruga për njërin prej dy deputeteve femra të kësaj liste, por duket se tërheqja e tyre i ka hapur rrugë kandidatit Astrid Veliej. Juvina Jani dhe Monika Qosja, dy kandidatet femra në listat e Partisë Demokratike në qarkun e Beratit, janë depozituar zyrtarisht pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dorëheqet nga kandidimi duke refuzuar kështu mandatin e deputetit. Mandati lënë nga deputeti Eduard Halimi duhet u shkonte njërës prej dy kandidateve dhe duke qenë se ato e refuzuan, ndiqet renditja atyreve që janë më poshtë në listë. Pas dorëheqjes së deputetit Eduard Halimi dhe dorëheqjes së dy kandidateve për deputete në Partinë Demokratike në qarkun e Beratit, kjo bën që tashmë mandati mbetur të kaloj biznesmenit Astrid Veliej.